Prej gati një muaj, banorët në rrugën Halit Patrona, e një ndryshe si Misto Mame, jetojnë mes ujrave të zeza dhe erës rënd. Era qetësinë mora. Për një smuhë mjezit, nuk ka pasati. Siç mund ta shihni dhe nga planet, ujrat e zeza kanë dalë në sipërfaqe, ndërsa më shqetësuese është se Bashkia e Tiranës, edhe pse është në dieni të kësaj problematike, ende nuk ka marrë një mas konkrete për normalizimin e situatës. Sipas banorëve, ndotja në zonë është alarmante. Ujrat e zeza duhet të futen nëpër kanalizimet, mos rrinë të sheshit. Se na bëjnë pisë edhe ujrat tjera pasaj, edhe ujnë e pishëm. Shumë shqetësuese, s'kam më keqë. Kanë dalë që përfaqe, pasaj më bloku këtu. Fëmijët janë më të rrezikuarit, pasi nuk kanë një vend ku të luajnë. Nuk ka një vend për të lutur, se këtu është një ujë kanali shumë i pisët. Fëmijët njërë se lozin këtu fëmijët, shumë, nga fëmijët kemi alë. Një ditë ra një fëmijë, dy vjeqë aty me noqka. Bashkisë duhet i them, ta mbledhi mendjen dhe të vej dorë, jo vetëm tek ujrat e zeza, tek të gjithë papastërtit që ndodhe në për rrugët e qytetit. Kërë bashkjaku duhet vitë, ti shëkoj vetë. Ka ardhur? Asë njëherë. A, për votime, po. Ka qeni pari për votime. Edhe pse vendi ynë ka marrë një sër masash për parandalimin e COVID-19, Bashkia Tiranë duket se nuk ka menduar për rrezikun e epidemive dhe ndotjen e ujrave të zeza në zonat e banuara.